Jemi te foljet e fundit, nisi me spoil, ka dy përkthime, por gjithsesi po e marrim në kuptimin lastoj, po është në kuptimin prish shumë, në fakt është më I hapur me kuptimin prish, prish diçka. Është ose I rregullt spoiled me d ose spoiled, ose me t spoiled, spoiled. Stand, rri në këmbë. Stood, në past simple, dhe përsëri stood në pjesore. Steal, vjedh, vjedh fizikisht, nuk mund të thoni steal për bankëm steal a bank, është rob bank, rabis, vetëm për gjera fizike. Stole, në past simple, dhe stolen në pjesore vjedhur. Strike, godas. Kemi struck në past simple, godita, dhe struck, goditur, po njësoj. Swear është ose në përkthimin betohem, ose në përkthimin shy. Swear në past simple swore, ose sworn në pjesore, pa në past simple swore ose swore në anglisht amerikane, dhe sworn ose sworn në anglisht amerikane. Swim notoj, swam, me a në shkrim, me disa së dhe në shqiptim, ose swam, me u në shkrim, me a të pastë në shqiptim, notova, notuar. Take në past simple bën took dhe në pjesore taken. Teach, keni kujdes nuk është një gjë me learn. Learn është mësoj, mëson nxënësi, mëson ju, ndërsa teach është për mua jap mësim. Pra teach jap mësim, taught dhash mësim dhe taught dhën mësim. Tear, keni kujdes këtu, nuk është lot. Do shikoni gjithmonë kontekstin, sepse shkruhet njësoj, por shqiptimi nuk është njësoj. Nuk është tear, po tear është gjvat shqyej. Tear në past simple bën tore, ose tore në anglisht amerikane, dhe në pjesore torn ose torn në anglisht amerikane. Dhe foljet e fundit, tell, kemi thënë që bën told, dhe përsëri told. Think, bën thought, mendova, dhe përsëri thought, mendua. Kënë kujdes jemi unë në shqiptim, thought. Throw, flak, hedh flak. Through, në past simple, flaka, dhe thrown, flakur, si pjesore. Understand, understood, në past simple, dhe përsëri understood në pjesore. Wake, zgjohem. Woke, u zgjova, dhe woken, zgjuar. Wear, vesh, bën war, ose war, njësoj me fjallën luft në shqiptim. Vetëm se luft shkuet W-R-E, kjo është W-R-E. War, vesha, dhe worn, pra worn, ose worn, në anglisht amerikane, veshur. Win, fitoj jo nga roga, fitoj para po jo nga roga. One, kemi thënë, me atë pastë në shqiptim njësoj me numrin një. Shkruat me O, po në të dy anglishtet shqiptuat me A. One, dhe përsëri one fituar si pjesore. Dhe fundit, write, shkruaj, bën wrote, shkrova, dhe written, shkruar.